me një vit burgi deputet Ervin Saljani ka trondidur grupin parlamentar të Partisë Demokratike në Selim Blu në orën 20 pritet dhe një mbledhje urgjente e kryesis. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetaren tonë politikës Elda Menga e cila po ndjek hap pas hapi zhvillimet në këtë parti. Elda, grupi parlamentar i cili umblodhë me njëherë pas vendimit të gjukatës apelit diskutoi opsionet e reagimit të opozitës që ti ke mundur tim sa është tashmë. Çfarë propozuan deputetët në mbledhjen me dyert të mbyllura dhe a pritet që ky vendim të prekë edhe marrëdhënien e opozitës me parlamentin? Genta Ilir, mirëmbrëma. Në fakt është pak por e sigur që marrëdhënia e Partisë Demokratike me parlamentin nga dita e sotme nuk do të jetë më e njëjtë. Në fakt në mbledhjen urgjente të thirrur nga kreu grupit parlamentar Demokrat Gazmend Bardhi më njëherë pasi apeli dha vendimin për nënkryetarin e grupit parlamentar Ervin Saljani një herë është edhe drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit, janë hedhur në tryezë me dyert të mbyllura disa ide dhe opsione për qëndrimet që duhet të mbaj opozita pas këtij vendimi të cilësuar prej saj si një akt politik të ndikuar nga kryeministri vendit Edi Rama, duke nisur nga opsioni i parë që është bllokimi i punimeve të parlamentit, pengimi i punimeve të kuvendit e po ashtu protestat si dhe zbërthimi i çështjes së Saljanit tek ndërkombëtarët. Më radikali mund të them që ka qenë Bledion Nallbati, deputet i cili ka kërkuar rikthimin e kaosit në parlament në një farë mënyre duke i vënë tymin t'i dalë tymin dhe flaka seancave plenare, pasi vendimi i Saljanit sipas tij është një këmbanë alarmi për të gjithë deputetët e opozitës, të cilët guxojnë të denoncojnë edhe aferat të qeverisë. Ndërkohë nga ana tjetër, deputetët të cilët kanë mbështetur idenë e protestës janë Agron Gjek Markaj dhe Ferdinand Gjaferaj, ndërkohë Dashnor Sula bion të mbetet besnik idesë që duhet që deputetët të grupit parlamentar demokrat të ngujohen pra të nisin një grevuri mu në parlamentin e Shqipërisë aty ku si pas ti ndodhin të gjitha padrejtësisë ndaj opozitës. Ka pasur disa ide i lirë dhe genta të hedhura në mbledhjen e grupit demokrat parlamentar, ndërkohë në orën 20:00 pritet që një ndër forumet më të larta vendimarrëse të kësaj partie të dalë me një qëndrim. Gjithashtu pritet që të kemi sërish zhvillime ditën e nesërme në Selin Blu, pasi është paralajmëruar një mbledhje grupit parlamentar demokrat në orën 12 të mesditës, ku kryetari i grupit parlamentar ka kërkuar që asnjë deputet të mos mungojë.